Shikues të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në Kallëzo për një me. Qeveria e Kosovës dhe Ministria e Bujqësisë më 10 janar 2025 vendosin ta japin me qira fabrike për përpunimin e mbetjeve shtazore në Drenas. Fabrika, që është një investim i qeverisë së Kosovës dhe Bashkimit Evropian, ishte ndërtuar para vitit 2021 dhe kishte kushtuar rreth 7 milion euro. Në shtator të vitit 2024, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë vendosi që këtë fabrik ta lëshoj me qira. 3 muaj më vonë, të gjitha letrat përfunduan dhe kontrata u nënshkrua. Pas nënshkrimit të kontratës, duke përdorur ligjin për qasjen e dokumente publike, kemi gjurmu në dokumentacionin dhe të dhonat e hapura për këtë kontratë, e cila do të sjellë miliona euro qarkullim për përfituesit e saj. Kemi dokumentuar shumë gjëra të cilat do t'i shpërfaqim gjatë këtij emisioni. Detyra e parë hulumtuese është të gjurmojmë se kush janë bizneset që e kanë fituar kontratën. Kontrata del se është nënshkruar në mes të LIP KS IT dhe Ministrit të Bujqësisë Faton Peci. LIP KS IT në shikim të parë duket kompani e re dhe duhet të gjurmohet më tutje për të kuptuar se kush qëndron prapa saj. Nëse sot hynë në regjistrin e ARBK-s, ju do të gjeni që kjo kompani është në pronësi të 3 etniteteve, 2 nga Kosova dhe 1 nga Italia. Duhet me gjurmu më thellë për me kuptu se çka ka ndodhur me historikun e kësaj kompanie. Me një kërkesë për qasjen e dokumente publike, e kemi siguru historikun e aksionarëve të kompanisë. LIP KS IT është themeluar me 23 shtator 2024, 5 ditë pasi AOV e kishte hapur thirrjen publike. Atko, LIP KS IT ishte në pronësi të 3 etniteteve. Naser Maloku ishte drejtor menaxhues dhe posedonte 30% të aksioneve. Kompania MR MNE me adresë në Podgoricë të Malit të Zi kishte 30% të aksioneve dhe LIP Italia 2000 me adresë në Rosta të Italisë kishte në pronësi 40% të aksioneve. Tash që shkojmë me radhë historisë së kompanive. Kompania MRCO MNE është regjistruar në Mal të Zi. Në regjistrin e bizneseve të Malit të Zi, kemi gjetur se kjo kompani zotërohet nga një kompani tjetër që e ka seli në Beograd, me emrin MRCO dhe pronari i saj është Muamer Ragipović. Sipas regjistrit të bizneseve, kompania që i kishte 30% të aksioneve në fabrik, i ka një punëtor në Mal të Zi dhe 4 punëtor në Serbi. Kompania e dytë e shoqërisë me përgjegjësi të kufizuara ishte kompania LIP Italia 2000. Kompania e cila në kërkimet në internet del që ka përvojë në përpunimin e mbetjeve shtazore. Ortaku i tretë në këtë biznes është Naser Maloku, i cili është edhe drejtor menaxhues i kompanisë. Në kërkimet e regjistrat e hapura del se Naser Maloku është djali i Tahir Malokut, pronarit të kompanisë Fitoria nga Ferizaj. Naseri është edhe antar i bordit të kësaj kompanie, që zotron disa biznese në Kosovë. Çka dim deri më tani është se babai i Naserit, Tahiri, ishte pjesë e dosjes Brezovica, ku ishte akuzuar për midhënie për ish-kryetarin e Shtërpces Branislav Nikolić, i njohur si Braca. Ky person ishte njeriu kryesor i listës serbe për rajonin e Shtërpces për disa vite. Fitoria është kompani që zotron terminal doganor, qendër të kontrollimit teknik, kompani ndërtimi dhe ishte aksionare e kompanisë së sigurimeve Kosova e Re. Kjo kompani është e rëndësishme në hulumtimin tonë, pasi në të punon vëllai i zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi. Për korrektësi, kompania Kosova e Re është në menaxhim dhe administrim të BÇK-s, por vëllai i Bislimit, Florin Bislimi, ka punuar në kompani edhe në kohën kur familja Maloku e kishte në pronësi këtë kompani. Tutje kemi gjetur se Tahir Maloku, babai i Naserit, është ortak në biznes me vëllain e ish presidentit Hashim Thaçi, Blerim Thaçin dhe biznesmenin Milaim Cakiqi. Tahir Maloku ka 33.33% të aksioneve në kompanit Iliria Building Fitoria SHPK. Blerim Thaçi ka 33.33% të aksioneve dhe Milaim Cakiqi po ashtu 33.33% të aksioneve. Në ndërkohë kemi kuptuar një lëvizje shumë domethënëse. Pak javë pasi qeveria mori vendim për kontratën milionshë dhe kontrata u nënshkrua, investitori nga Beogradi, që ishte regjistruar në Podgoricë, vendosi të tërhiqej. Arsyet të tërheqjes nuk dihen deri më tani për publikun, por
Për ne është shumë e çuditshme vlera e kësaj kontrate. Aksionet e këtij biznesi që pritet të qarkullonte miliona euro u shiten për vetëm 3.000 euro. Unë e kam siguruar marrëveshjen në mes të MRCOMNE, në të cilën tregohet se 30% të aksioneve të kompanisë u shiten me vetëm 3.000 euro. Pra, për ta pasur të qartë, 30% e aksioneve u shiten 3.000 euro dhe pronësia e kompanisë bartet një pjesë tek Naser Maloku e një pjesë tek një kompani tjetër, Arçezbau SHPK. Ky transakcion ndryshon shumë situatën. Pas kësaj shitje, pronësia e biznesit është 60% tek kompania kosovare. Në hulumtimin ton kemi tentuar të gjërmojmë dhe të intervistojmë të gjithë aktorët që janë përfshirë në këtë ngjarje. Personin e parë që kemi tentuar me kontaktu është drejtori i ndërmarrjes së re, Naser Maloku. Zotri Malokut i kemi dërguar disa emaile dhe kemi tentuar me kontaktu në telefon. Mirë po, ai ka qenë i paqasshëm. Për me qenë 100% korrekt, e kemi marrë mundin edhe kemi shku edhe në selin e biznesit për të takuar, por nuk kemi pas sukses. Shikues të nderuar, sot me 12 maj kemi ardhur tek biznesi Fitoria, biznes i Naser Malokut, me taku. Mirë po, punëtorët na kanë thonë që ai nuk është këto, na kanë dhënë numër telefonit, cilin na tash dojmë me provu me thirr edhe me kontaktu direkt me zotin Naser. Qysh po shihet, nuk është lajmëru zotin Naser Maloku, po provojmë në një numër tjetër të cilin ne kemi gjetë tek faqja në ARBK të biznesi i tij, me cilin e ka fitu kontratën për fabrikën e përpunimit të mbetjeve shtazore. As ky numër nuk është i qasshëm. Sigurisht ne do të provojmë edhe mënyra tjera me pas një përgjigje rreth rastit cilin na jemi duke trajtu tash e një kohë. Personin e dytë që kemi tentu me kontaktu është pronari i biznesit me seli në Beograd, Muamer Agipović. Ai pas një kontakti të shkurt në telefon, nuk është përgjigjur për të dhënë sqarime për kontratën që kompania e tij e ka fituar nga qeveria e Kosovës. Në rrugtimin ton, synojmë të identifikojmë se kush është pronari tjetër që tash do gëzoj nga kontrata me qeverinë e Kosovës. Arçezbau SHPK është një biznes me adresë në Komogllav të Ferizajt. Aty synojmë të gjejmë pronarin e këtij biznesi. Shikues të nderuar, kemi ardhur në Komogllav, në rrugën Mulla Ademi, tek adresa në të cilën biznesi Arçezbau e ka shënu që e ka adresën këto. Pra zyret, sipas ARBK-s, do duhet me qenë këto. Ne kemi shku tek shtëpia e pronarit Qazim Azemi, mirë po prindi i tij na ka thonë që ai nuk ndodhet këto, është në Zvicër, edhe na ka thonë që nuk mundet me ndonë ndonjë kontakt rreth tij, pa biseduar paraprakisht. Po ashtu, ai nuk ka pranuar me dhënë informacione të tjera dhe ne kemi vërejtë që këtu nuk ka zyre të biznesit Arçezbau. Ai nuk është këtu. Jo, një numër kontakti? Unë s'dish ka thënë. Jo, Unë jam pensioner. Pasi nuk e gjejmë në shtëpi, përfituesin e kontratës kemi tentuar të kontaktojmë edhe me email, por pa sukses. Ajo që tash e kemi të qartë është se Naser Maloku tash zotron 40% të aksioneve të kompanisë që mori kontratën për fabrikën. Në gjurmimin ton, kemi tentu të gjejmë se kush janë të gjithë aktorët e përfshirë në vendimmarrje për këtë fabrikë, por dosja plot ende nuk është dorëzuar tek ne. Ministri Faton Pesi në intervistë për emisionin ton ka përmendur interesimin që zëvendës kryeministri Besnik Beslimi e kishte për funksionalizimin e kësaj fabrike. Sipas tij, Beslimi e kishte thirrur 2 takime për këtë çështje. Kur kemi gjërmuar, kemi gjetur se vëllai Besnik Beslimit, Florin Beslimi, punon për kompaninë e sigurimeve Kosova e Re. Kjo kompani ishte në pronësi të familjes Maloku, e cila tani zotron 40% të aksioneve të kompanisë që e fitoi kontratën që sjell qarkullim milionësh. Naser Maloku nuk është përgjigjur as në email e as në telefon për të sqaruar rolin e vëllait të zëvendës kryeministrit Beslimi në biznesin që familja e tij e ka zotruar. Për ta sqaruar këtë situatë, e kam telefonuar Florin Beslimin, i cili vazhdon të punojë në këtë kompani. Alo? Alo, përshëndetje.
Shëndetje. Apo pse doj me zotin Florin Bislimi? Po, Zoti Bislimi, jam valën fona për thiri prej kallxo.com. po, Zoti Bislimi, a punoni ju te Kosova e Re? po, Ju jeni vllai i Besnik Bislimit, apo? po për çka po intereson? Deshta me të pyet, është një kompani që e ka fitu një kontratë për mbetjet shtazore, deshta me pyet a keni qenë ndjeni. Çfarë kontrate se shpërë të shashtë? Naser Maloko, djali i Tahirit, kompanisë ku ju punoni, e ka fitu një kontratë për mbetjet shtazore në Drenas. Po, çka ka lidhje me mua? Unë e thash t'ju pyes, a keni qenë ju ndjeni? Jo, në seri na i ka hup neve punën, vëllai na ka mshël kompaninë këtu e ka çun likuidim. Kompaninë e babait vet. Kompaninë e babait vet, apo? Po, e kanë ase kjo në likuidim është. E që sa ku punoni në Kosova e Re? Për 2008-s. Çfarë raporte keni zoti Bislimi me Naserin edhe me Tahirin? Ku sa raporte? Ju punoni te ta, apo? S'punojmë ata në likuidim janë, ata e kanë blej kompaninë, para e kanë blej dhe e çun e mçelin. Do të çaj. E qartë, po ju aktualisht punoni te ta. Po, likuidim është kjo i bën qendrore. Kështu me familjen Maloku, çfarë raporte keni? Si njihni? Kemi njëri apo më vesh. Lidhje hiç ata i në mënyrë as i duhi papën më. Pse? Ne kanë mshël kompani. Ja u kanë Kanë mshël kompaninë në një që bukën e gojës e kanë asaj kanë. Jo, a keni dëgju për fabrikën? Mos më se s'ka ku fal lidhje me ato, heq, unë po ta heq ato, heq kur fal lidhje, s'ka heq bash, a më bash heq. A mundesh me na dhoni një intervistë ku bashkë bisedojmë për çështë çështje zoti Bislimi? Po nevojë se s'ka ku fal lidhje, ai të kuptoj se s'ka kur unë s'pedi çapo asnjë. Zoti Bislimi, Zëvendës kryeministri ka kërku zotet Faton Peci 2 herë në zyre me funksionalizu fabriken. Po? Fabrika është dhënë. Çka ka lidhje kjo me mua, s'e kuptoj ty. Po, ju jeni të punu te familja Maloko, apo jo? Po, po çfarë familje, po çfarë ti këta na kanë mbyll kompaninë ta ju rrejnë në si persona që kena punu këtu. Po çush ju rrejnë edhe punoni te ta, zoti Bislimi, s'e kuptoj. Po më vesh, tash Kosova e ka marrë banka qendrore. E kanë mshël edhe lekët punë poshtë 20 sot tash. Faleminderit shumë. Po, çfarë vërsi shumë. Për mes qaru situatën, i kam kërkuar intervistë edhe zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi. E kam telefonu fillimisht për të kërkuar intervistë, mirë po, jam refuzuar. Jam valon fona po tiri prej kallxo.com, si e? Ditën e mirë, valon. A muj me bisedu? Pasi zëvendës kryeministri nuk pranoj të përgjigjet në telefon, vendosa me tentu e me taku direkt para qeverisë, edhe aty u refuzova. Zoti Bislimi, përshëndetje. A moj të lutem një përgjigje? Zoti Bislimi, pse e keni ftu Faton Pecin 2 herë në zyre për fabrikë? A më nëshë më dhënë përgjigje? A i njeni familjen Maloku, zoti Bislimi? Krejt në fund, u ktheva tek metoda e-mailit dhe dërgova një email tek qeveria për të sqaruar rolin e zotit Bislimi në këtë ngjarje. Kjo është përgjigjja. Zyra zëvendës kryeministrit e as vetë zëvendës kryeministri parë nuk ka detyra apo obligim të kërkojë informacion e as është interesuar të ketë diçka të tillë për numrin e aplikantëve, pronësinë e aplikantëve, mënyrën e përcaktimit të fituesve dhe modalitetin e funksionalizimit. As e një pronarin fitues e as i intereson se kush është fitues. Nuk ka patur asnjë përfshirje përveç asaj që i takon si udhëheqës i procesit të integrimit evropian të Kosovës dhe monitorues i aktiviteteve përkatëse të cilat u sqaruan edhe më lart. Përgjigjja e zotit Bislimi është më gjatë për rrjedhjen e procesit dhe atë do ta lexojmë në fund të emisionit, pasi të kemi ndjekur intervistën me ministrin që e ka nënshkruar kontratën, Faton Peci. Ministër, jemi këtu me folë për kontratën që ju e keni nënshkruar për dhënien shfrytëzim të fabrikës për përpunimin e nën produkteve shtazore. Kontrata është milionshë, apo na tregon fillimisht kush e ka fituar këtë kontratë? Unë me emrat përveçëm nuk i di, e di që është një konsorcium, ndërsa kompania kryesore, mbi bazën e backgroundit të cilën janë plotësuar kriteret, sipas komisionit vlerësues është një kompani italiane. Ndërsa unë kam nënshkruar kontratë
do thotë si pjesë e respektimit, vlerësimit edhe vendimit qeveritar, që është shumë e rëndësishme dhe theksu, se është kontestuar madje edhe baza ligjore, pa ata që kanë kontestuar bazën ligjore, herën thirrën në ligj, kur e kanë pa që ai ligj edhe kur ne kena ofruar dëshmitë që pse nuk është bazuar në ligjin për pronat publike, tani në rikthy tek ligji i pyjeve, ndërsa në ligjin e pyjeve shpusin vetëm disa fragmente. Kera me fol më vonë për çit pjesën e kontestimit. Kështu që unë di që më kanë thonë që për shkak se ministri është shumë rëndësishme me potencuar se në asnjë fazë ministri nuk merr pjesë. Ministri nuk përcakton kritere, ministri nuk bën vlerësim, ministri në fund vetëm formalisht e bën pjesën e një nënshkrimi. Ajo që është shumë e rëndësishme për edhe në fund sigurisht e merr përgjegjësi. Po, është pjesë edhe përgjegjësisë, po çështja është kësaj. Do thotë unë nuk mundem me hi në kuptimin me thonë se me marrë CV-ja ose me marrë se kush është emri i përveçshëm ose background-i gjithë secilit. Po ju e dini prej nga janë kompanitë, kush janë pronarët e tyre? Do thotë më kanë thonë që pronari kryesor, do thotë investitori, do thotë që do ta funksionalizon fabrikën për mbetjen e nën produkteve shtatëzore, është një italian i cili ka krijuar një konsorcium me një kompani kosovare dhe disa kompani të rajonit. Po sipas ABRBP-s, kompania italiane ka 40% aksione, një që ka Naser Maljoku, që është drejtar i kompanisë që është fituese e kontratës, edhe një kompani tjetër me 20%. Domethënë është njëjtë me Naserin kjo me përqindjet aksione. Dëgjoj, nuk i takon një ministri me trajtu aspektin e afarizmit të kompanive ose një konsorciumi. Se që është një kompani. Që shindojnë ata aksionet, që shindojnë ata fitimet, nuk merret ministri, madje nuk besoj që mundet me u merr edhe ata që e bojnë vlerësimet, për shkak se ata janë hi me vullnet lihet. Në rast se mundi ta zonë me kontaktu, më thonë ai i vullnetshëm apo nuk e i vullnetshëm, çështja ekzistoi. Falem që po ndërhyj, po kam përshtypjen që nuk u të trajtu thelbi i problemit. Thelbi i problemit është që Kosova ka qenë 15 vite mbrapa në aspektin në aspektin e trajtimit ambiental dhe të mbetjeve shtatëzore. Për 14 vite nuk është aprovu ose nuk është avancu legislacioni në këtë sektor. Thot, mbas 14 viteve stagnimi, bllokimi, edhe mos funksionalizimi, Unë e di historikun e kësaj fabrike, ka një ka kosto për shtetin, mos funksionalizimi i saj, e kam parasysh të gjithë. Po aktualisht po më intereson me ditë për shembull Muamer Ragipović. Kush është? A e njihni ju? Jo, senjor. Keni dëgjuar? Ministri i bujqësisë, jo vetëm zotin Ragipović, po nuk e njeh asnjë person që përfiton madje edhe subvencione dhe grante. Po. Disa prej cilëve unë shkoj edhe i vizitoj her pas here. Kuptimin kur ka qenë mandati i plotë. Kompania e Ragipovićit ka pas 30% aksioneve në. Dëgjoj. Kjo është shumë mirë që ke bo gazetari hulumtuese dhe hulumton. Nuk i takon ministrit më merr me emrat e përveçshëm të kompanive. Ministri ju e keni nënshkruar një kontratë ku pjesë e saj ka qenë një biznes që pronari ka në shtetësi serbe. Tash, çështja është që unë nuk merrna me aspektin e afarizmit edhe konsorciumeve se si i krijojnë ata. Thjesht nuk takon mu si ministër më marrë me backgroundin e aty në kompanive. Ju se keni ditë që është një serb në përfituesi kontratës, njëne për kompanive që ju e keni nënshkruar kontratën ka qenë. Në rast është Ragipović, shtetas serb. Kjo shtetas është diçka tjetër. Tash në Kosovë ka edhe media që e kanë do thotë që jo vetëm moment, ka edhe media në Kosovë që do thotë ka dalë që e kanë nën shtetësinë serbët në biçat baze kanë themeluar biznesin. Tash kur një konsorcium italian ka vende të rajonit dhe prej tyre pas ka një bashkëpunim. Ju i keni luftuar hapur këta. Do thotë i kemi luftuar dhe jemi për me luftu. Me qenë të praneshme. Absolut do thotë pajtona, po megjithatë një konsorcium i tillë, edhe një shembull i tillë që një referova nuk mendoj që është analogjia e njëjtë. Veç më tregu gjetjet tona, do thotë Ragipović e ka një biznes në Beograd. Biznesi Beogradit e ka hap një biznes tjetër në Podgoricë, Malezi, aksionar është komplet biznesi i Ragipovićit në Malezi, ndërsa ky biznes në Selin në Podgoricë ka ardhur dhe ka hyrë në bashkë me dy kompani tjera me fitu kontratën për fabrikën. Interesimi jam kur më kanë thonë që ka interesim
do thot unë nuk e di, nuk i vëm hime, do thot se nuk më takon mu me hin me shpalus dokumentacionit të konsorciumit. Po ju doni më siguru, kujt pja jep një kontratë? Unë e kom pas vetëm një interesim. Pyetja ime për Agjencinë e Ushqimit, kur më kanë thonë që kemi një interesim, edhe mundet që ke interesim mu procesu për pikë 30 ditës në qeveri, unë kam pyet se kush është kompania që do thotë synon me marr fabriken edhe me trajtu mbetjet në Shtazora. Ka thonë që është një kompani italiane, edhe është njëna. Kush i ka thonë ministër, kush e ka bërë vlerësimin? Unë kam kërkuar personalisht qasje me pa anëtarët e komisionit, vlerësimet, gjitha procesin ende s'ku marrë dokumente, kush janë njerëz që e kanë vlerësu? Nuk e njeh as emrat se kush janë ata. Ka komision që ka vendosur që juve ja u ka pru kontratën, ka thonë në shkruaj se është në rregull. Nuk ka shans pa pas komision. Do thotë a pisheni që nuk e di as kush është anëtar të komisionit. Do thotë në komunikimet për agjenci dhe për ministri i bëj me sekretarët dhe me kryeshefat të agjencive. Komisioni i ka ikë detaj. Po unë nuk merrem me emrat përveçëm. Do thotë unë nuk merrem me emrat përveçëm se kush futet nëpër komisione, se kur nuk kërkoj që dikush një anëtar mu fut në një komision ose mu largu për një komision. Mirë, juve çush i ke detaj me leju një shtetas serb, një kompani nga Beograd me marr kontratë me qeveri Kosovës. Çush i ke ky detaj? Dëgja, unë do thotë pe marr me rezervë. Jo se keni di. Jo, nuk e di për herë tar, pe ndëgjoj për teje. Unë nuk e di këtë fakt. Do thotë çështja është që po derisa keni ditë për këtë kompani italiane, pse se ditë për këtë kompaninë MRCO-MNI? Dëgja, konsorciumi kriteret, për shkak se dje kom pas edhe një herë një pjesë të konsiderueshme të SAF-it që merr me këtë veprimtari prej vitit 2010, vetë prej vitit 2009 dhe vitin 2024. I kom pyet edhe një herë kronologjikisht, për shkak se bëhet fjalë për një proces dikon 15 vjeçar. I kom pyet kronologjikisht, madje i kom pyet kom thonë, a ka mundësi me ditën kush ka fut këtë pjesën e kritereve, se s'merret me nisje me kritere, mu merr me nisje me kritere të një shpallje publike, ose të një tenderi, ose të një diçka tjetër, është thjesht konsumon vepër penale. Kur verifikimin minister, unë kom përfundu mandatin. Fat që përgjithësinë fond të merrni ju për shkak shkruan. E kom përfundu mandatin e ministrit kur duke mos interferu për asnjë proces për aq sa unë nuk më takon. Do thotë unë muna me qenë informu. Do thotë pyetja ime për kryeshefin e agjencisë ka qenë kompania e cila është paraqit në formë të konsorciumit, a e keni hulumtu edhe a ka CV të pastër edhe a ka background. Unë kanë thonë po për kompaninë italiane. Po, më kanë thonë që është njëra prej. Se nuk ju tregoj kërkosh për këtë kompaninë me shtetas serb. Është e mundur ndikush me ju ik. Qendnit shtetas, do thotë tash kuptimin nëna non po thuaj që është serb, teta non po thuaj ka shtetësi serbe. Është shtetas serb. Po, biznesin e ka në qendër në Beograd. Biznesi, i cili është në qendër duket jetë bosnjak. Po, po ky vepron në Serbi, ky shtetas. Po nuk e di. Jo, unë po tregoj që i kom hulumtu bizneset e tij. Edhe në po tregoj që gja aktive atje ka edhe kompani të falimentuara nga ato që unë kom po do të thonë që ka një punëtor në Podgoricë, kjo kompania që ka qenë pjesë e kontratës që e keni nënshkruar, vetëm një punëtor, i ka 4 punëtor kompania tjetër në Beograd që e ka. Pra merret me patrimshmëri, profili i saj nuk lidhet diçka me mbetjet shtazore. Edhe po insistoj edhe një herë më pyet, a ju i ki juve apo komisionit që nuk e keni ditë që Ragipovic është shtetas i Serbisë? Unë nuk, do thotë, nuk ka nevojë as më mik. Interesimi jam kryesor e kom pas, se cili do të jetë kompania kryesore që e ka backgroundin edhe ai plotson kriteret sikur se ka kërku Komisioni Evropian për trajtimin e mbetjeve shtazore. Për te më shumë se kaq unë nuk mund ta them asgjë. Po te kishe ditë ministër, që është ky shtetas serb, çka kish bë? Kjo është një situatë hipotetike, do thotë e para ministri nuk guxon të interferojë për një shkollë publike. Kuptoni, ministri momenti kur interferon edhe i fut letrat në dosjet e një shpallje tenderi, konsumon vepër penale. Unë në asnjë mënyrë nuk dëshiroj me interferu dhe me shkaktu shkelje ligjore. Jam i përcaktuar mos me interferu. Edhe nuk mund ta unë. Keq kam mund me thonë është që unë do të thotë me kërku për komisionit që ti më shko dhe me bashkëbisedu me ta. Do të që ja kanë përbërgjë opinionit, në këtë rast ma kanë përbërgjë edhe mund në radhë parë që postulin mona. Edhe publiku është publiku shumë interesuar me ti, për shkak se është kontratë shumë e madhe. Pse është kontratë e madhe? Po tyrat, për shembull, në statistikë të vogël. Cila statistikë?
brenda ditës kapaciteti i saj ka domethënë deri 3 ton për punim të mbetjeve shtatësore. Apo? A e keni kalkulu? E kum kalkulu. Mirë. Brenda ditës. A bën pyetje me ta shtruan? Po. A e keni kalkulu ju si gazetar të Kosovës se cili është domi që i shkaktohet Kosovës nga mungesa një fabrike për trajtimin e mbetjeve? Po. Edhe cili është çaj kalkulim? Na e kemi raportuar. Jo, ma trego kalkulimin, ma trego kalkulimin, ma trego kalkulimin çka ndodh në rast se në Kosovë shpërndohet një rrezik i një pandemie që sikurse ekspert ndërkombëtar kanë paralajmëruar. Kjo është shumë temë mirë se jo temë mirë, po edhe se jeni tu kalkulu edhe me digitruan apo dilin në për studio. Çush e kalkulon jo pra ndotjen e vazhdueshme. Ose çka keni bë 4 vjet si ministër për me funksionalizu fabrikën që sot funksionalizoj. Po kjo është njëra prej sukseseve më të mëdha të kësaj qeverie. Funksionalizimi i fabrikës. Në aspektin ambiental, është njëra prej sukseseve më të mëdha, për shkak se 14 vite ka pas stagnim. Fabrika është ndërtuar kryesisht me fondet e Bashkimit Evropian. Edhe në vazhdimsi nuk ka pas lëvizje për me funksionalizu fabrikën. Për shkak se kanë prek grupat e interesit. Komisioni Evropian, tjera të kanë AUV, prej për shkak se kanë dështuar investimet me u kriju. Kanë dështuar qeveria në vazhdimsi. Komisioni Evropian i ka dhënë dikun ofër 3 miliardë, 2.7 nëse nuk gaboj. Do thotë mos sum ka për po pjesa tjetër, pjesa tjetër është ka qenë për buxhetin e qeverisë së Republikës së Kosovës. Çështja është që na keni me raportu ministri, domethënë për këtë fabrikë prej kohës kur edhe problemet kaluame, thashë që jemi ndjenjë me secili ndaj. Jo, dëgjoj, shumë është e padrejtë me pretenduar dhe me thonë që kompania po fiton, po kompania ka ardhur për fitim. Nuk vjen një italian. Na po pyesë ministri. Dëgjoj, jo vetëm kompania italiane, pas kompanitë vendore nuk vinë me funksionalizu një fabrikë për një altruizëm ose një interes përgjithshëm. Kompania vjen për shkak se ka pa interes. Kompania ka ardhur momenti kur është shpall për herën e tretë. Të dytë. Dytë ose tretë. Do thotë në herën e parë ose dytë nuk ka pas interes. Çfarë kontrata ka Naser Maljoku, ky i Kosovës me Ragipovic? Ja, me kësi pyetje mos shtrat lupa. Po kjo po ti po dëgjoj unë mas pore nuk jam përfaqësuesi përballë keni ministër, nuk e keni zyrtar të krimeve ekonomike që hulumton kompani. Megjithatë, jo e keni nënshkruar ministër. Po, në moment që pyetjet e tua drejtim të amin janë, unë është mjashtruar një polici hetues ose një prokurori. Po ne nuk një asnjë biznes more në Kosovë. Nëse ju s'keni përgjigje ministër, ju thoni që s'kam. Jo, veç po duhet me ta thonë që pyetjet e tua, unë e vendosë çfarë pyetje do na më bëj juve. E jam është vetëm me tregu që unë nuk jam as zyrtar i krimeve ekonomike, as nuk jam as prokuror. Ku e di unë kush është? Unë s'ta kam idenë as emrin atij shqiptarit kosovar se kush është. Unë kam kontratën të përpara dhe to thuhet që Naseria ka blej Ragipovicit komplet aksionet për 3.000 euro. Po si di unë çka ndodh më në kontratë në 30% kontratës, dhe më shuma është 3.000 euro. Unë nuk e di se çka ndodh në rast. Po ç'është shpjegon? Ideja është që është një kompani që ka qenë në aspektin kontraktual. Unë nuk e di çka bojnë bizneset edhe çysh do thotë ata parafrohen ose krijojnë konsorciume, ja shesin njërin tjetrin. A janë çështje ekskluzivisht të kompanive edhe të komunitetit biznesit. Çka lyp ministri këtu për me pa se kush kujt na pjeshet aksiona. Po ideja është pse po pyesësh se a ja vlen këtë krye kontratë mushit për 3.000 euro, 30% aksione. Apo duket në rregull diçka ministër. Ç'kjo është? Pyeti mundesh me pyet çka dush. Do thotë. Kupton, është e drejtë jote ja. Tjetra, do thotë unë jam ministri që nuk e kam refuzuar asnjë gazetar për mu ballafaqu gjatë gjithë kohës së mandatit edhe tash e kemi përfunduar dhe që jena në detyrë. Për çdo temë jam i gatshëm në çdo studio televizive me u paraqit. Ministra, ju ka njoftuar Naseri që po e ndron pronësinë. Kush është Naseri? Naseri është Naser Maljoku, është përfituesi i kontratës. Jo, nuk e di. Jam me cilën ju keni shku kontratën. Kjo është çështje shumë teknike, administrative për cilën ministri nuk jashtohet. Duhet më njoftu kur ndrohet pronësia e kësaj kontrate. A është i obliguar me njoftu ministrin? Nuk kam informacion. Dikun i nën përmendet që nëse palë të treta përfshihen, do të më njoftu ministrin. Ku është ai nën? Këtu brenda kontratës. Okej. Në rast është e tillë, do thotë unë t'inkurajoj që thjesht ti më dërgu tek Agjencia e Ushqimit dhe Veterinës me dërgu një pyetje, do thotë me shkrim edhe në komo kujdes që me pas përgjigjen më saktë. Direkt te ju, se ju e keni nënshkruar kontratën, pse te agjencia? Po unë kam nënshkruar kontratën po kabineti kur që s'bëjmë me këtë temë. Në rast se na adreson neve çat pyetje, ne nuk i kena këtë informacion. Në institucionet, thjesht do thotë ata që janë në proces, japin përgjigje se krejt çka ka ndodhur.
Aktualisht kompania me shtetasin serb është zaventsuar me një kompani tjetër, Archibau. Për këtë kompani, a keni na informacion kush janë këta pronarët e kompanisë? Unë asnjëherë njëta përgjigje është. Ti mundesh me vazhdu me pyetje edhe 10 pyetje. Unë as nuk një asnjë person fizik ose juridik që është biznes dhe mënyrën qysh afëron ai me biznesin. Çështja vetme ku në rast se më shtron pyetje mu, më thu ç'kjo kompani, ç'kjo kon kriteri, ç'ky konsorcium nuk e ka plotësuar çit kriter. Në një rrethon të tillë, do thotë unë jam i gatshëm me ndërmarr këtë veprimet juridike edhe administrative me i vënë para përgjegjësisë kreqet e komisionin edhe ata që ma kanë sjell kontratën për nënshkrim. Këto tema tjera se çka bën afarizmi, kush është emri i përvetshëm, sa shtetësi ka do thotë ne afarist, do thotë unë me ato tema nuk mund të marr për shkak se sta mas. Se unë kum kërku Naser Malokun me taku, e kum tir telefoni, më shku të zyra, kërkon nuk komut, prandaj s'më po të shtroj këtë pyetje është me tregu që njëri prej pronarëve të Archibau është Murat Recep, është domethënë është njëri prej aksionarëve të kompanisë, i lindur në SRB, unë e kuptoj si Serbi, me në shtetësi të Maqedonisë së Veriut. Po tash do të dëgjoj. Këto pyetje do thotë ta krijon përshtypje sikur jetu ju drejtuar në shërbimet të inteligjencës. Do thotë ka në shtetësitë Maqedonisë është i lindur në ne. Po në rregull këtë merri këto dhona publike, po çështja është që në rast se s'operojnë me dhona publike. Jo, kuptimi ta krijojmë përshtypjen që jena në një dhomë ku jena dy shërbime inteligjente edhe do thotë pyetjet i kit kësaj natyre. Sikur me pas përpara një prokuror, edhe me pas shërbime inteligjente, po ku di unë me do thotë me u merr me backgroundin e individëve që janë afaristë dhe që janë biznesmenë dhe që kanë operuar në rajon. Tema pyetja është a pedeni kush është ky person i cili ka më shfrytzuar diçka të Kosovës. Edhe 50 herë pyetëm, unë nuk e njeh asnjërin prej aty në zyrtarëve. As nuk e di backgroundin e tyre, as nuk e di ku janë shtetas, as nuk e di biografinë, as ku kanë lindë, as kthizën, nuk ja kum prej asnjërin prej tyre. Pyetjet janë do thotë a kupton? Çështja është që pyetja ona që po ta shtroj ty. A ka diçka të kundërligjshme që o kom pjesë e shpalljes, e cilën do thotë që ky konsorciumi që është për zgjedh ose do thotë ka qenë fitues ose do thotë nënshkruesi i kontratës, që është kundër kritereve që kanë qenë publike. Që ta ma thuaj. Kundër kritere, unë veç po pyet domosdoshmë, ç'është është e mundshme 30% e aksioneve të kompanisë shiten për 3.000 euro. Edhe ai tërhiqet, këto s'e kuptoj. Dëgja, je duke fol me ministrin detyrë qeverisë Republikës Kosovës. Unë nuk jam zëdhënës si konsorciumi. As nuk jam afarist, as nuk e njoh asnjë afarist. Në qenë se keni shku kontratën, prandaj kemi ardhur. Jo, në rregull, do të thotë ne kemë shku kontratën si detyrim i vendimit të qeverisë, edhe për shkak se mund të thonë që kompania italiane që është paraqit, ka shpreh interesim edhe ka kriju konsorcium me disa afarist nga rajoni. Po ta përsërish ministri ka veç 40% aksione. Dëgja, a unë me e përcaktua aksionet të cila kompani fitona? Po mos e thunin publik që është kompania italiane. Po mos me kom backgroundi... Se komplet kësaj ka prit tjetër kush. Po në rregull nuk... Kompania italiane është aksionar, siç janë dy kompani tjera. Ata janë konsorcium. Konsorciumi kur bëhen bashkë, merren parasysh qarkullimet financiare. S'është profili kërkan me ata çka kërkohet në kritere. Dëgja, në kritere... Unë që të kjo pës, nëse jo, s'kash më interesu me ditë kush po vjen me marr edhe me shfrytzu pronën publike. 60% të pjesës tjetër. Në kritere, do thotë, kryesore, do thotë është kërku që një kompani ose konsorcium të ketë një përvojë 10-12 vjeçare në trajtimin e mbetjeve ose produkteve nënshtazore, apo si quhen se në terminologji muna me ngatru, do thotë sakt. E në këtë funksion, njëna prej kritereve, që do thotë është shumë e përfolur, që është njëna prej shpifjeve më të mëdha, thuhet që 20 ton mbetje duhet me i trajtu kompania, kuptimin në CV-n e vet, jo me i trajtu. Po, qartë. Kompania në CV-n e vet duhet me pas 20.000 ton mbetje në baza vjetore. Nga përvoja në të kaluar. E kjo kurrësh nuk përkthehet në çështje të trajtimit jo domosdoshmërisht. Do thotë brenda vitit në Kosovë. Jo domosdoshmërisht, por nuk mundet me ndodh, për shkak se ne kemi raportin e therrjeve për vitin 2024 që është dikon 67.100. Kena më pyetje në detaj. Jo, vetëm një moment. Se shumë është e rëndësishme për opinionin 2-3 çështje, do thotë më u qartësu.
se po thuhet që po dëmtohet shumë buxheti i shtetit. Çfarë dëmtimi buxheti i shtetit po shkaktohet? Kur 120.000 deri 100. Unë nuk e thash do. Jo, veç një moment, se dy tema janë shumë të rëndësishme për opinionin për më qartësu. Për shkak se ministri nuk është as polic hetues, as i krimeve ekonomike, as nuk është zyrtari i inteligjencës për më merr me aspektin afarizmit dhe kush ku është shtetësi dhe kush ku ka lind. Tema kryesore është fabrika, përveç që për 15 viteve i na kanë njollë zez në hartën e Bashkimit Evropian, që nuk po i trajtojmë mbetjet shtazore, që është vatër potenciale krizës për shpërndarjen e pandemisë, që po kontaminojmë dheun, që po kontaminojmë. Finalizu komplet ministër, se po thoni që 15 vite, sa kam informacion 2020 se dy ka përfundu komplet instalimi ka fillu si proces. 2016 ka nisë ndërtimi. 2018 ka përfundu, është dosh më përfundu instalimi. Dy tema shumë të rëndësishme për opinionin. E para që procesi në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës për 20 vite ka pas stagnim. A keni pas sa shumë lojmet edhe shpifjet janë duke u shpërndar? Tazam. Ne jemi duke evitu tazam, edhe detyru operatorët ekonomik që po bin kafsht për therrje, me i deklaru edhe me shku tek therrëtorët e licencuar. A di çka po ndodh ato? Do thot mediat, disa media, si foskot gjitha në një rrethon, po qesin titull bombastik vazhdon skandali Naov, kur futesh edhe she vendimin e kryeshefit që po tërheq licencat kompanive të cilat nuk po i deklarojnë. Është temë që mundem me trajtu. Shumë mirë. Po temën tjetër, anë çka tema tjetër. Çdo licenca mas 3 ditë janë këty vetëm me kërkesë të kompanive të. Ka qenë një vendim interesant, është marrë si sot vendime, janë anullu, pastaj pas të 3 ditë janë rikthyer te shumica prej tyre. Jo, ka pas një fazë ankimimit, po tani mande prapë. Tani ankesën. Po, do thotë, jo me një ankesë do thotë në rast se dikush ka pas bazën, s'po di për 28 raste, nuk i shirthet. I ku marr gjithë. Po se kena ardhur me fol diçka tjetër, edhe kena me trajtu. Kena me trajtu edhe këtë temë. Prapë unë jam i gatshëm marrë dhe me diskutu. Po ajo çka është e sigurt, qytetarët e Kosovës që duhet me qenë shumë confident, do duhet me pas besim në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës, prej se ekziston si institucion, asnjëherë nuk ka pas më shumë reformë se sa në vitin 2024. Për këtë arsye janë prek shumë grupet interesit, edhe reagimi është nga të gjitha drejtimet. Dy, do thotë pavërtetat ndoja po lancohen. E para për bazën ligjore. Herë përmenet që shpifje ordinere, herë përmenet ligji për punën publike, mandej dilet e ligji për pyet, po te ligji për pyet do thotë përmenet vetëm ku është 10 vite, po jo edhe pika tjetër kur thotë 20, jo pika tjetër kur thotë 30. E dyta, kalkulimi se 20.000 ton do të trajtohen në baza vjetore, kur ajo ka qenë pjesë e kriterit për operatorin ekonomik që në kaluarën në 10-12 vitet e fundit i ka trajtu si besueshmëri që ai ka aspekt profesional për me trajtu. Çështja e ligjit, me çfarë ligji është dhënë për qytetarëve ta përfundoj, për qytetarët e Kosovës shumë është e rëndësishme me ditë që vetëm që të fakt. Fabrika, mënyrën se çish nuk ka funksionu, mirëmbajtja, edhe trajtimi i mbetjeve shtazore, kafshëve të ngordhura, që është dashmi i grupos, vetëm vitin e kaluar, s'po di 20 fundin 23-24, ta zëm vetëm nga mortaja afrikane, jam grupos dikon afër 3000 thi. Ekspert po thonë se çaja është rrezik çato grupose për 50 vite të ardhshme me shpërndo nivel të kontaminimit për tokën edhe për ujin. A do t'i trajtoj këto fabrika e ngordhjeve në fabrika nisën? Na mundet edhe këto rastet edhe rastet e ngordhura, edhe mbetjet, po subvencionimi është vetëm për pjesën e fermerëve, po supozojmë me të njëjtën fabrikë, pa është se me trajtu. Kontaminohen ato ju vin kohë për pastrim. Dy fjali shumë është rëndësishme për qytetarin. Në rast se kosta e buxhetit të shtetit ka varju prej 400 deri në 500.000 euro, vetëm mirëmbajtje, funksionalizimi i fabrikës po del që borra e shtetit do të jetë 600 deri në 700.000 euro. Maksimalisht. Sa i fiton komandë minister? Unë nuk jam. Veç diçka, apo më ta bëni pyetje, sa është kosta e operacionale në bazë planit biznesit që ata po thonë? Cilit s'na keni dhënë planin e biznesit? Shpenzimet. Ja, na kum kalku planin e biznesit s'na kanë dhënë. Okej, veç një moment, çe po tregoj. S'na keni dhënë. Deri dia asun se kum di. Sa është? Do thotë deri në 1 milion euro janë shpenzimet e fabrikës momenti kur fillon me operu. Për shkak se ato ka pasiguri për shkak në aspektin e furnizimit me rrymë dhe kapacitetit që duhet me pas, ata kanë me bë këto djegje me gaz.
Edhe kostoja, Çtu kthehet edhe kostoja, edhe përveç tjerash, kostoja do të thotë shkon deri në 1 milion euro për operatorët ose konsorciumin e operatorëve ekonomik që do të thotë çarkullimi sa kish me qenë vjetor, a keni marrë? Nuk e di sa më kam çarkullimin, po në rast se për 20 vite do thotë vlera e shpenzimeve është deri 20 milion euro, do thotë që kjo është 20 milion euro kanë më pas ata vetëm shpenzime. E në mes tjerash më kanë shpjeguar që 28 punëtor të ri duhet më punësu. Mes tjerëve duhet me kanë teknik, inxhinier, profesionist. Duhet me pas veterinar, duhet me pas kimist ose ekspertë kualifikuar të fushave gjepse. Do thotë krejt që ajo e ka një kosto ose shpenzim 1 milion euro. Po letë se as më interesan sa shpenzën e as sa fiton kompania. Mu më interesan buxheti i Kosovës, po para se buxheti i Kosovës, interesi publik. Interesi publik është me trajtu mbetjet shtazore edhe nën produktet do thotë mbetjeve shtazore. Në rast se me mos funksionalizim, ju keni me subvencion ministra, po? Po, tash dolëm dhe në rast se me duke mos qenë funksionale, kjo buxhetit Kosovës i ka kushtu mbrana vitit deri në prej 300.000, 400 deri në 500.000 euro, ose gjys milioni, me funksionalizim të fabrikës me 600 edhe 700.000 euro, do thot me trajtu një mbetje të tillë. A din sa janë, qërë unë e kam listën e fondeve evropiane që me funksionalizim të fabrikës në vitet në VM Kosova ku më mujtë me pas qasi. Edhe vetëm në si rezultat i funksionalizimit të kësaj fabrike, do thot Kosova e ka potencialin e thithjes së fondeve prej 40 deri në 74 milion euro vetë si rezultat që e kanë plotësuar një kriter të Bashkimit Evropian. Pyetja tjetër është e thjeshtë ose çështja se pyetja si më bën pyetje. Qysh synojnë ana me shku në ditë më bë pjesë e Bashkimit Evropian duke mos e trajtuar mbetjet edhe aspektin ambiental. Shanca s'kemi. Ministër, na e kuptojmë që duhet me pas fabrikë tillë, thashë kemi përcjell prej fillimit këtë proces. Pyetja jonë është, domethënë edhe kur kanë dështuar ato, kanë qenë disa procese, po pyetja jonë, nëse keni pa raportet, sa ka më qenë fitimi i kompanisë Kërbes, tash, a di që ke pyetje, sikur me thonë, i kemi dhënë 300 milion euro për subvencione dhe grante, sa do të fitojnë fermerët. Edhe me janis me kalkulu, edhe me qëtë se ndëgjo se ka meni kriminale në Kosovë, që thot fillon kompania po fiton qikaq edhe i kapin digitronet para kamerave dhe thënë, këtu korrupcion prokuroria. More, mu hiç nuk më intereson. Unë jam këtu për me ndjek interesin publik, mos me dëmtu buxhetin e shtetit. Sa afaron do thot biznesi, unë jam si ministër në detyrë dhe dje që isha ministër fuqiplot, me dhon hapësirë komunitetit biznesit me fitu sa më shumë. Na duhet me pas logjikën që me dhon hapësirë që komuniteti biznesit me fitu më shumë. Kjo ka qenë njëna për mbretëve kryesore në fusha. Nisë kena bën mjaftueshëm për komunitetin e biznesit. Kryeministri Kurti me marr vendim për me dhon këtë prunë fryzim. Ai ka marrë vendim. Jo, unë nuk kam çështje bindjes. Do thot me këtë temë, me procesin integrim evropian, si zëvendës kryeministër i parë merret Besnik Bislimi. Keni thonë në intervistë në të kaluarën që ka qenë 2 herë në zyre, të jo se ju ka ftuar. Ja, më ka ftuar 2 herë në zyre për këtë temë. Edhe bashkë me stafin që merret me vlerësimin e mekanizmave evropian. Edhe e ka ngrit shqetësimin se nuk mundemi me vazhdu me lënë Kosovën në pikën ku ne vazhdojmë me pas njëna prej vërtetjeve kryesore mos funksionalizimin e fabrikës për mbetje, as më tepër që bashkëfinancues është edhe Bashkimi Evropian. Unë jam kthyr në ministri, e kom transmetuar shqetësimin e zëvendës kryeministrit për nevojën për funksionalizimin e kësaj fabrike. Kanë shku diku në 3-4 muaj, kanë filluar përgatitjet, më ka ftuar për herë dytë. Herën e dytë kam shku bashkë me kryeshefin për shkak se nuk i disha detalet. Se nuk i di detalet, se nuk merr nëna me detalet. Edhe kur kemi shku ato, edhe një herë është ripërsërit. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka thënë nuk është e rëndësishme sa ku më pas kosto financiare. Si barë shtetit e rëndësishme është me trajtu mbetjet shtazore, me plotësu me kriterin e trajtimit ambiental, në mënyrë që Kosova në të ardhmen do thotë mos me pas pengesë këtë proces. Mandej kur është bosh pavja që janë për bizneseve që po e merr kontratën. Jo bre, nuk u merr as Bislimi, ka qendrën në Beograd. As ministri, unë besoj që ata janë shumë të interesuar me ditën se biznes për servis po janë. As kryeministri. As kryeministri për shkak se kur është paraqit kompania, materialet, dosjen e aplikimit,
materiale tjera procesuese ne kemi procesuar në qeveri. Pra, Për po pikë thoni që rani Albin ditës. Kurti nuk e ka ditë Po jo mëse nuk që dëgjoj. fabrika e cila është ndërtuar në Drenas, prej taksapaguzëve të Kosovës, ka me marrë një biznes që Selina ka. Pse ka marrë një biznes, pse po thunë? Janë prej bizneseve. Janë prej bizneseve. Janë do prej thotë, bizneseve, do është thotë, shtetase. Cila është kompania kryesore mbi bazë të cilën është përfituar, do thotë. Kanë aksionet njëjta, ajo thash. Veç një moment. 40% A bën ta shtruani pyetje? Nasser Maloku, Lipa 40 edhe tash Archibald. Veç një moment. Cili është kriteri që nuk është vlerësuar në këtë shpallë? Unë po pës a e kanë ditë rreth pronësisë së Ose kom ditë asun. As nuk e di as sot se kush janë titullar. Se ne si qeveri nuk merrem se kjo logjika që ti me hi dosjes edhe me po kush sa do thot kush o biznesmeni e mja kriju si vin. Kjo do thot kjo është do thot kjo Mirë, është ke religjore. Nasser Maloku, Nuk e di, ai njeh dëgjoj. kush është. O jo, më nuk e as ide nuk e kam. Unë po të tregoj që unë nuk kam as komunikim. Është drejtori i As- kompanisë që ka investuar kryesor. Dëgjoj, unë nuk e njeh asnjë biznesmen. Unë nuk kam kontakt me asnjë afarist që afaron Kosovë të gjitha natyrave. Thjesht, jo pse unë jam rigid edhe asocial, po thjesht unë kam punën tëmë. Do thot për emrat e përveçshëm se kush o koncesiumi, as e ka ditë ministri, as zëvendëskryeministri, as kryeministri. Ne kemi thonë gjene me qenë se the, gjene bazën ligjore. Në proces të bazës ligjore, do thot ministria është drejtu Ministrisë së Drejtësisë. Ministria e Drejtësisë e kemi shkresën korrespondencë zyrtare, në të cilën ata janë përgjigj që ligji për pronat publike nuk është komplet në kapacitet në funksion Ministria e Drejtësisë për shkak nuk e ka të këshyer. mungesës të themelimit të njësisë brenda zyrës së kryeministit që e ka parapo ligji për pronën publike. Mandej çajo dosje ka shku në zyrën e kryeministit tek për procedim Ai ka kthyer Ministria e Drejtësisë ka ne ka bob shkry Nasser Maloku. Po jo, më po kjo s'ndëgjoj që nuk ka temp për diskutim për. Ja, ministër, unë po duam me tregu që Gjyshe kanë ka. unë po tregoj që Bobe ka Tahirin, edhe Tahiri është njëri prej njerëzve që ka pranuar meto nga Branislav Nikoliçi. Dëgjoj, këto do të tema. Ka dhënë meto. Jo, dëgjoj, këto tema janë, dëgjoj, E ka pranuar fajsin gjykat. Është me rëndësi, është historiat i këtij biznesi që e ka marrë kontratën. Dëgjoj. Kush kanë Ju e dini kush është Branislav Nikoliçi? Jo, nuk e di unë as kush është Branislav Nikoliçi. Ja, është kryetari i shtëpit. Unë nuk e di. Njeri kryesori i listës As serbe. nuk e di kush në është, shtëpit. as nuk e di kush është Tahiri, as kush nuk do të thotë kush janë të tjerë. Do thotë çka e morë këto pyetje, kush është, e dini kush çka ka këto ato. Po Rostin Brezovica e dini pak. Kemi dëgjuar. Di që është problematizuar dhe do të është problematizuar pe qeverisë tonë. Ky ka dhënë meto Branislavit të listës serbe. Ani let marrin vendim. ka pranuar. Po let marrin vendim Po, gjykata po, apo e ka marrë, prokuroria. ka pranuar fajsin. Po unë veç do të thotë, është po ju proces. tregoj, a ka këshyr dikush këto se Ministria e Drejtësisë me qenë Dëgjoj. se pas ka dhënë vendime, pëlqime për legislacion, tashmë është u angazhuar me po edhe ky personi që ka precedent të kaluar, me ditë kush është. Ja, dëgjoj, unë do thotë unë nuk muna me dhon përgjigje në këto, do thotë kush kanë ka doj hall, teze, Po janë pronar të kompanisë që e kanë Po fituar. jo, dëgjoj, unë nuk merrna me kompani. Folëm për Dëgjoj, nuk merrna me kompani. Agjallar këto Ka individ, rastisht. ka individ dhe kompani që përfitojnë baza ditore në Ministritë të Bujqësisë. Me asnjërin prej tyre nuk ka punë, nuk merret, as nuk i interesojnë Ministrit të Bujqësisë. Ministër, pse po insistoj është që kjo kontroll është rëndësishme sepse kjo është monopol, po ju e dini që të gjitha mbetjet do t'i trajtojë vetëm kjo fabrikë. E pa vërtet që është monopol. Për shkak se është fabrikë për e dini sa kompani janë të licencuar për trajtimin e produkteve jashtëzore? Ju më tregoni sa janë. Unë e kam qëto një nëmë, Tipi konstaton, pa edhe që janë edhe 16 kompani të licencuar tjera që për nën produkte shtatëzore. Se nën produkte ky e ka për eshme. fabrikën. Po, Pas fabrika tjera. jo, dëgjoj, për nën produkte, për nën produkte. A është lkura Dy në pikë nën një, produkt? po e lexoj që nën, ju interpretojeni. Po. Autoriteti kontraktues, Ministria AU, konform bazën ligjore në fuqi do të siguroj se operatorët tjerë ekonomik që prodhojnë dhe grumbullojnë nën produkte shtatëzore, si therturët, mishturët dhe operatorët e tjerë ekonomik të veprojnë në përputhje me dispozitat ligjore me qëllim të zbatimit të saj. Ju e dini që në kontratë ata obligohen me i grumbullu gjitha edhe me i dorëzu tek ky operator ekonomik. Sipas kontratës.
Po kjo është këtë tim tjetër. Jo, që kjo është se këta komplet Tash, produkte. nën produkte shtazore, këta i kanë mi dërzu obligim te kjo kompani. Bile obligohen me i përgadit edhe vendet me qenë më mojt freskët Kur në po produkt. thu nën produkt shtazor. Po, Nën produkt shtazor është tazon edhe lkura. po. Edhe lkura e kafshëve do thot ka kompani, do thot që janë të licencuar dhe që aferojnë, ai përpunojnë, do i eksportojnë ose bëjnë diçka veprimtarie kësaj. Kruçi nëse flasëm ekskluzivisht për trajtimin e nën produkteve të eshtrave, këtë rast është kjo kompani. Po nën produkte bojnë shumës, janë edhe të tjerat që afarojnë. Ku është main pointi, pika kryesore, ku qeveria ka pas interesim edhe me plotësu dhe kriteret e bashkimit evropian, është tema në të cilën thjesht na duhet me trajtu mbetet për shkak se eshnat në liçej, lume edhe tokë shkaktojnë kontaminim deri në rrezikun e shpërndarjes së pandemive. Në funksion të kësaj, ekskluzivisht arsyeja pse qeveria ka shpreh interesim me funksionalizu fabrikën është trajtimi ambiental, nuk është synim afarizmi. Kuptimin, as do thot kostoja e qerasja është dhënë. Do thot thjesht është dasht me dhënë funksion e në këtë drejtim, tek çështja thertore dhe mishtoreve, ideja është që thjesht me inkuraju ata, mos me i gjujt në për mbeturina bashkë me mbeturinat e tjera, mos me i gjujt në lumeje, liçej, fusha dhe male, po thjesht ata me po interesin e trajtimit tyne dhe qatë interes të trajtimit të tyne thjesht ata tani me pas këtë pjesën e bashkëpunimit me aparaturin që kam e trajtuar. Nisër, kam e një pyetje për Nasër Malokun, Ta- se s'po mundëm unë do asnjëherë të me shku- taku. unë do- E di që jeni shumë, unë po i do kam të edhe shku në vetë sandës. tre çështje të shkurta. Nasër Malokun s'po mundëm me taku kërkona. Vjen herë ministria, ka qenë këtu në herë? Dëgja. As rreth kontratës me bazë se du. Nuk kom pas asnjëherë intervistë me pyetje kaq tendencioze sikur që keni. Cila është tendencioze? Përkundër që kam një vlerësim edhe një konsiderat maksimal për Kallëzë Pikon. Po cila pjesë është tendencioze? Dëgja, ti po më pyet për një person që kur njihet, do thotë unë nuk e Për di. shtap ju pës, Dëgja, sepse dikush mendon që ju e njeni. Unë Çfarë për shta jam mendon, këtu, more, ju dëgja, pyet do a thot njeni. publikisht- Ai takon, unë s'po më kërkon me Dëgja, taku. publikisht unë po bëj thirrje. Do thotë në rast se dikush mundet me gjetë çfarë do lidhje, jo me zotnin fjalë, po me çdo operator tjetër ekonomik, unë japi zotimin publik. Tjetra, edhe në diçka tjetër po them. Jam të sulmu shumë për dy tema. Tentativën me ma dhënë epitetin e njerit që abuzon edhe që është i korruptum, që është pika ja më e fortë në karrierë. Unë nuk ju thash asnjë moment, ministër. Jo, po s'po flas vetëm për ty. Qartë. Do thotë tendenca ç'do është. Do thotë në ma dhënë Tendenca e epitetin. Unë veç po pës, ministër. E qartë që vetë grupet e interesit që i financojnë disa. Te jo hiç s'kam asnjë dilemë se si shumë kanë që tavolinë. Në çat pikë. Po sti mënyrën qysh i ke jetë i shtru pyetje ti, ja totalisht pa pranueshme bre. Do thotë ku e di unë kush është afarizmi more? Cila Ku e pjesë di e unë pa kush është ky zotnia more? Po sta kam ide more. Ministër, jo e keni nënshkru. Kush po e merr kontratën ju dosh me ditë? Me ditë historik. Unë e kumbohet primin ma thjesht mundshëm. Dëgja. Një historial biznesit e kum kështu. Dëgja, veç një pyetje kam zakonisht për çdo kontratë që më ofrohet për nënshkrim. A janë plotësuar kriteret? Nuk ju intereson prapavia, background e asnjë. As prapavia, as backgroundi, as religioni, as etnia, as asnjë element tjetër. Do thot, kur të vinë mund, do thot për nënshkrim, unë muna me pas një ose dy pyetje. A i ka plotësu kriteret, a i keni verifiku mirë. Kaq. Asnjë temë tjetër, kur, asnjë pikë, asnjë presje të kriteret. Për asnjë proces. Asnjë emën të përveçshëm. Do thot ti orë për pyet ministrin pse s'po të përgjigjet biznesmeni. Ministër, po për çfarë po sinqerisht a ka është pas drejt, a ka pas drejt ai me ndryshu pronësinë edhe mos më njoftu juve, mos më qenë Ti një si gazetar shko more, do thot gjoje formën, qysh e ke gjetë formën edhe më ke bind mu me arë në intervistet e gjoje formën tek afarist. Unë ju mundu, po nuk Çka me bone? Tash do po thutin do Jo, mendoj që ndoshta ai do të më qenë pak transparent, më na tregu pak. Wallahi unë e vlerësoj çdo njeri që është transparent. Se e ka Po, do marrë një thot, po, provë dëgjoj, publike, do thot unë e vlerësoj çdo njeri që është transparent, po kuptimin nuk e ka, unë kam detyrim. Unë kam detyrim me kom transparent për shkak se udhëheqim me një institucion edhe me paron publike, ndërsa ai afaristi personal do thotë që bën biznes, ai e vlerëson
është e nevojshme, s'është e Shkurt, nevojshme. ministër, është me rëndësi me shpjegu bazën e licitacionit, e përmendet pak, po vish është bo buje madhe në publik, që nuk është referu si duhet vendimi i qeverisë kur është marrë vendimi për dhënien në shfrytëzim. A mund është me na shpjegu çysh është marrë edhe njëherë rruga që është ndjek? Do thot rruga që është ndjek, momenti kur ka paraqit do thot ky konsorcium me interes. Agjencia ka proceduar për pikë të rënë ditës së qeveri. Zyra e Ministrisë Drejtësisë është drejtuar për me qartësu çështjen se a me kon baza ligjore ligje për program publik apo ndonjë ligj tjetër. Ministria e Drejtësisë ka kthyer një përgjigje, ka thonë që të njëjtat përgjigje ju kemi drejtuar gjitha institucioneve dhe agjencive që funksiononin me ligjet bazike në të cilës funksionon secili institucion, edhe në momentin kur kjo është dërguar në zyrën e kryeministit zyrën ligjore, ata kanë thonë ne trajtojmë bazën ligjore. Nuk keni nevojë ju hiç më merr në këtë temë. Ndërsa mu më është dhënë do thotë një sugjerim nga disa do thotë ekspert ligjor, për shkak se më kanë thonë që me të qenë se po bëhet një do thotë shpifje e madhe sa i përket çështjes do thotë bazës ligjore dhe pretendimeve për korrupsion, referime ligjet të tjera. Ata kanë thonë që do thotë kena mi përgatit disa padi për personat e cilët po deklarojnë që i ndrojnë do thotë ligji kështu, një ditë ligji kështu, dhe më kanë sugjeruar që mos më merr shumë me këtë temë përderisa u kon objekti trajtimit të zyrave ligjore dhe për shkak se është duke përgatit disa padi. Paqatësia ka qenë është që nëse objekti është dashur më dhënë përmes në të ligjet të pyjeve, apo ndoshta është dashur më shfrytëzu një ligj tjetër, për shembull për investime strategjike, kur prona këtë rast edhe objekti jepet me qira. Është një analizë diku 20 faqe. Që do thotë një ekspert ligjor e ka trajtuar me Agjencisë Ushqimit dhe Veterinarës. A mundeni ato me pas? Po, si ja kam dhënë edhe njërin prej emisioneve lartë. Do thotë ato përmenden një mori ligjesh, edhe për çështje strategjike, edhe ligje për administrimin, nëse s'gaboj, nëse nuk jam gabim, për administrimin, jo për pronat, por për administrimin e pronave publike. E tash shumë është e rëndësishme në diçka me qartësu para opinionit. Është në ditë në një emision televiziv është dalë një dokument i nëshkrum prej meje, në kuptimin që unë kom themelun një komision për me vlerësu pronat që janë me qera të Ministrisë së Bujqësisë. Edhe ai dokument është i para 2 viteve, i vitit 2023, e ku pjesë e trajtimit ose sugjerimi ka qenë baza ligjore, vlerësimet e Ministrisë së Financave, ta zonë për objektin Ulpian, në Prishtinë këtu përballë AKI-s e objektet e tjera, edhe me çat dokument është dalë është thonë që dokumenti që është nënshkruar dhe mandej është bashkangjit një faqe tjetër që nuk është hiç pjesë e dokumentit nënshkruar prej meje, edhe është faqë do të do vlera kënëse 17 milioner do është me konë oborri i fabrikës me qiron drenase. 17 milion euro do të thotë është menu shtu? Jo, do të është menu për gjithë kohës gjaltin. Mes tjerash ju mundi me shku, ju inkurajoj me shku dhe tek fabrika. Aktualisht që po folim, a është funksionalizu, ministër? Është proces funksionalizimi. Është proces, janë të punu. Nuk e di sa janë të punu, kanë thonë që do thotë janë ekspert italian që kanë ardhur për Itali dhe që janë të bë remontin edhe kalibrimin e pajisjeve. E mes tjera shumë rëndësishme me qartësu për opinionin që nga 3.7 hektar sa që ka borri, pe cila do thotë mbrana fabrika e shfrytëzon diku 1 hektar, nëse nuk gaboj. 1 hektar jashtë fabrikës. Jo, do thotë që është me rrethojës, do thotë e mbulon me rrethojën, ka shumë do thotë parcella që janë jashtë rrethojës. Mes tjera do thotë është një pjesë atë që është moçal. Te kuptojmë që ato ndoshta nuk ka shumë nevojë me pagu qeros, apo ka zona që kanë marrë edhe po ka zona që marrë pa parë. Sakt, çështja është që ideja është afarizmi, kuptimin trajtimi ambiental. Ai zotnia ka marrë për afarizëm, ndërsa për neve është e rëndësishme trajtimi mbetjeve shtazore, secila do të jetë edhe një herë po e përmbylli për shkak se minutat unë duhet më shkon sa unë. Unë kam edhe një çështje. Unë do të shkon sa unë, kërkoj shumë falje. Çështja është kësaj. Do thotë buxhetit shtetit i ka kushtu 400 deri në 500.000 euro kosto duke mos funksionalizu fabrika. Me funksionalizim, ne si institucione, si qeveria e Kosovës i pagujmë 600 ose 700.000. Që kjo është një përllogaritë në rast të therrit janë si në vitin 2024. Rast të therrit rritën, aja ka si kosto ku më rrit. Po që kjo është një farë parashikimi që dikun buxhetit Kosovës në baza vjetore ku më kushtu rreth 200.000 euro më shumë. Ndërsa se sa mundet me gjeneru edhe sa ku me pas ai afarizëm, do thotë në plan biznesit ata po thonë që shpenzimet i kanë 1 milion, ata ku kanë ardhur këtu ata kanë ardhur për një afarizëm edhe për një fitim, po mua nuk më intereson fitimi i kompanive, mua më intereson që buxheti i shtetit këtë rast nuk dëmtohet
për shkak se vetëm me 100-200.000 euro më shumë ne funksionalizojmë fabrikën, hekum pinjollës zez Bashkimit Evropian, edhe do thot i trajtojmë mbetjet ose nën produkteve shtarzore. Cila është pyetja tjetër? E përmendet lajmet e rreshme, po do më pyet a ka mundësi që këto përkrohen për njerëzve ndoshta që të kalumen kanë qenë në Ovë ose tash punojnë jashtë Kosovës? Ja, me sigurt. Dëgjoj, çështja është që unë jam i vetëdijshëm që shumica e zyrtarëve, të cilët numri i tyre do thotë janë tepër korrekt, po kryesisht janë me ngjyrime politike këto. Do thotë, çdo veprim prej unë jam ministër, shihet në lup. Për 4 vite, kur kërkush nuk ka mujt me evidentu ose me pas një provë për një shkelje ligjore të cilën unë e kam bërë. Për 4 vite, institucioni i Ministrisë Bujqësisë u kon institucioni më i korruptuar. E kom transformuar në institucionin më transparent. Kom vlerësimet e shoqërisë. Kemi edhe filmimet tona që janë zënë parë. Edhe vlerësimet e shoqërisë civile. Nuk ka pyetje, nuk ka interesim gazetares që na nuk i kthejna përgjigje. Në 2 vitet e fundit, vetë vlerësimet e shoqërisë civile kanë vlerësuar institucionin më transparent. Tjetra, nuk doni me harru një pjesë e juja që hala e keni do të interesimin për interesin publik. Atë një sa interesin e kam prishur si ministër. Me kën? Ora nuk i një prapë. Veç se e di që çështën e pronave. Pikërisht e prona, se që ato ku kum godit mas shumë ti, po godit në tash kuptimi me qit pjesën tjetër kënd se sipas tyne të medalës në raport me mua. Do thotë, edhe që vlerësimet këtu vetë mekanizmat e drejtësisë më kanë thonë që deri në 10 milionë euro në marr parë kesh prej fermerëve. Do thotë se cila është puna e ministrit bujqësisë e din 30.000 fermerë do të akuzojnë ministër e fundit. Veç një moment, 30.000 fermerë të Kosovës e din se qysh ka udhëheq ministri Fatan Peci. Aty ne ja kum hek lakun e korrupsionit të fytyrë. Kur një temë ambicia em nuk është shfrytëzimi ose dhënia e favorit të dikujt në mënyrë të kundërligjshme. As nuk është, nuk kam qenë sa të jam gjallë. Okej, unë e di edhe në diçka tjetër. I pesti janë në nivel të Kosovës me botë, me besim qytetar. Ky besim qytetar nuk ka harta rastisht. Për shkak se e ka pa vullnetin edhe gatishmërinë tëm për me trajtu që do thotë për me trajtu këto dukuri negative. E tash përderisa se s'kam qenë kandidat për kryeministër, kam qenë kandidat vetëm për deputet. I treti në vetëvendosje. I pesti në nivel të Kosovës, një mik jam më ka thonë sa më shumë që arrin besueshmëri edhe në nivel të ndikimit politik, krijan miq të rrajshëm edhe miq të vërtet. Unë armisht i kam të vërtet, edhe janë të godit në të gjitha drejtimet, po një diçka është e sigurt, unë kurrë nuk dorëzoj. Arbitrazhi ka sipas kontratës do të bëhet jashtë, pse në Kosovë jo, proceset ligjore të kompanisë. Ja, qysh arbitrazhi në Kosovë? Sipas, më thonë, kontrata, nëse ka kontest kjo kontratë, nuk mundet më trajtu në Kosovë, po do në arbitrazh ndërkombëtar. Kjo është mënyra qysh mu nizoj në Ovë, që ka me Saronda, bjami nuk e di, do thot dikon 2 orë ma ka spjegu kronologjin e zhvillimit prej vitit 2009 dhe në vitin 2024. Ajo më ka thonë që pjesa dërmuese e kritereve që janë të vendosur ato nuk kanë qenë hiç madje as nga komisioni ndërministror ata që kanë hartu. Do thot ata kanë marrë pjesën e vlerësimeve të ekspertëve të Komisionit Evropian. Në 2-3 hulumtime ata që i kanë pa, kriteret e kanë përcaktuar se çka duhet me pas, do thot vlerësimet e ekspertëve të Komisionit Evropian janë përkthy në kriterin e shpalljes publike. Po, a ka qenë kërkesë e kompanisë që kjo arbitrazhi më caktu? Nuk e di. Nuk se. Faleminderit shumë Isë. Ishte kënaqësi, do thot një intervistë më ndryshme se rëndom që unë jam mësu, por sido që tjetë unë kam respekt për mendimin e ri, sigurisht se kam respekt edhe për shumë të tjerë. Shikues të nderuar, në intervistën me ministrin Peci janë përmendur shumë aktorë, përfshirë edhe zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi. Po e lexojmë të plot përgjigjen e tij për rolin dhe involvimin e tij në këtë proces. Objekti ku duhet të sigurohet përpunimi i mbetjeve shtazore është ndërtuar me financim të përbashkët mes Bashkimit Evropian dhe Republikës së Kosovës dhe ka filluar dhe është përfunduar si i tillë para mandatit të qeverisë Kurti.
por për arsye të ndryshme nuk është funksionalizuar asnjëherë, duke shkaktuar kështu edhe dëm për ambientin në Kosovë dhe irritim tek partnerët tanë nga Komisioni Evropian. Zyra e zëvendës kryeministrit koordinon aktivitetet në sferën e integrimit evropian, duke përfshirë këtu edhe raportimin për projektet që financohen me fondet e BE-s, andaj ne e kemi obligim që mes shumë gjërave tjera të sigurojmë mirë menaxhim të këtyre fondeve. Mos funksionalizimi i kësaj fabrike ka qenë vërejtje vazhdueshme e Komisionit Evropian. Nga ne është kërkuar që Kosova duhet t'i japë drejtim këtij projekti. Zyra e zëvendës kryeministrit në takime të shumta me Ministrinë e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural, me AOV dhe me Bashkimin Evropian, ka kërkuar që mekanizmat përgjegjës të vendosin se si ecet tutje me projektin. Është trajtuar mundësia e rilokimit të kompanisë në hapësira të tjera, mos funksionalizimi i saj dhe funksionalizimi në modalitete të ndryshme, bëhet fjalë për intensitet të përpunimit të mbetjeve shtazore e jo për modalitet të aktivizimit. Këtu edhe përfundon përfshirja e zyrës së zëvendës kryeministrit, njëjtë siç edhe ndodh me 10 projekte të tjera të financuara apo bashkëfinancuara nga BE. Zyra jon as ka përgjegjësi të drejtë të merret me detajet të prokurimit, as me aplikant e as me modalitetin e funksionalizimit dhe rrjedhimisht nuk është marrë me të tilla procedura. Këto janë pastaj përgjegjësi e departamenteve përkatëse të ministrive të linjes apo agjencioneve të tjera. Zyra e zëvendës kryeministrit e as vetë zëvendës kryeministri i parë nuk ka detyrë apo obligim të kërkojë informacion e as është interesuar të ketë diçka të tillë për numrin e aplikantëve, pronësinë e aplikantëve, mënyrën e përcaktimit të fituesve dhe modalitetin e funksionalizimit. As e një pronarin fitues e as i intereson se kush është fitues. Nuk ka patur asnjë përfshirje përveç asaj që i takon si udhëheqës i procesit të integrimit evropian të Kosovës dhe monitorues i aktiviteteve përkatëse të cilat u sqaruan edhe më lart. Tash që e keni dhe përgjigjen tonë si zyrë, ju ftojmë që hulumtimi, raportimi investigativ e gazetaria si e tillë të jeti bazuar në fakte dhe jo në aludime. Duke ardhur nga një historik i së kaluarës ku në Kosovë ka patur qeveri e qeverisje që ishin shumë kreativ në format e përfitimeve personale e keqpërdorimit të fondeve publike, e kuptojmë që mbase kjo mund të jetë vështirë për t'u pranuar nga disa. Mbase është e vështirë për disa pajtimi me faktin se në Kosovë mund të ketë qeveri që nuk qeveris me vëllezër e familjar biznismen që keqpërdorin fondet publike e as me ministra e zëvendës kryeministra që ndërhyjnë në proceset të prokurimit. E gjithë kjo imagjinatë e tyre kreative që ekzistonte në të kaluaren, por tashmë jo më, me gjas ka arritur të zhvendoset nga përftyrimi i një qeverie që shpëndan fondet publike tek vëllezërit biznismen, tek një qeveri e cila pokin se përdor ka vëllezërit për të siguruar që prap vëllezërit e ish qeveritarëve të përfitojnë nga proceset e prokurimeve publike. Ose mbase kështu mendojnë se do duhet të qeveriset e të veprojmë ne. Por fatkeqësisht për ta dhe fatmirësisht për vendin, me qeverinë tonë kjo nuk ndodh. Shikues të nderuar, për korrektësi kam tentuar t'i kontaktoj për llogaritë të këtij hulumtimi edhe Naser Malokun, Muamer Ragipovicin, kompaninë Arcesbao, kompaninë italiane Lip Italia, kryeministrin Albin Kurti, por asnjëri prej tyre nuk ka dhënë përgjigje. Duhet të konstatoj që të gjitha të dhënat në këtë hulumtim janë të siguruara nga qasja në dokumente zyrtare. Fatkeqësisht, ende nuk i kemi të gjitha të dhënat, pasi AUV nuk na ka dhënë dosjen me arsyetimin se ajo është tek një gazetar tjetër. Ne kaq kishim për sonte. Vazhdoni me na shkruajt në kallxo.com dhe deri në emisionin e radhës, mirëmbëjtje.